Presidenti I Ukrainës Volodymyr Zelenski u takua me presidentin amerikan Joe Biden në shtëpinë e bardhë. Ai falenderoi presidentin amerikan për ndihmën që I jep Kievit për të luftuar terrorin rus, ndërsa Biden I tha homologut Ukrainas se ai do të sigurohet se bota do të qëndrojë me Ukrainën, duke shtuar se tanket e para amerikane Abrams janë nisur për në Ukrainë. Takimi në shtëpinë e bardhë përmbylli një sër takimesh të Zelenskit në SBA, I cili foli para kombeve të bashkuara dhe u takua me liderët e Kongresit Amerikan. Biden lavdëroi trimërinë e madhe të popullit Ukrainas në luftën e tyre kundër pushtimit rus dhe tha se populli Amerikan është I vendosur të shohë që ne të bëjmë gjithçka që të sigurohemi se bota do të qëndrojë me ju. Ne po mbështesim një paqe të drejtë dhe afatgjatë, një paqe që respekton sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës, deklaroi Biden. Presidenti Amerikan tha se Rusia po pengon paqen në rajon dhe se Moska po shpreson që të përdorë stilin e dimrit si armë kundër popullit Ukrainas. Zelenski I tha Bidenit se Ukrainasit e vlerësojnë shumë ndihmën ofruar nga SBA për të luftuar terrorin rus. Ai tha se ndihma Washingtonit do të ndihmojë në forcimin e aftësive të mbrojtjes së Ukrainës gjatë stinës së dimrit. Zelenski theksoi gjithashtu ndihmën e re ushtarake me vlerë prej 128 milionë dollarësh, të njoftuar nga presidenti I Shteteve të Bashkuara Joe Biden.